Okej, përshëndetje, një video shumë shpejt do ta krijoj tani sa përket ADF.lu se si me marr kodin e reklamës dhe me fut në blog, në website kudo që ju dëshironi. Për shembull, sporti nëse kemi blogger, vetëm shkruajmë në blogger. Kësaj edhe do të testoj njërin prej blogeve të mi. Sporti do më po kyçë njërin prej llogarive se ç'më kyçën fore. Ta zëm se do shkoj në kët. Pastaj do shkoj në blogger. Kyçem me njërin prej blogeve, një kam mendoj vetëm testim, vetëm të shqoj, ja këtë kam testim, do e testoj tani për momentin. Kreça du të më bo është të shkosh në layout. Kur je në layout, shko të adf.lu, shko të publisher, dhe më thonë këtë që mas pori me logarin tuaj, shko të publisher. Momentin që ke kliku publisher, do shfoqet kësaj, shko tek tools, do më thonë tools, edhe pastaj klikon në pop ads. Momenti që ke kliku këtu, kreça në ujtë të kopjuot ky kodi, që do thotë që këtë kodin e reklamës mund është instalu në blog, edhe nuk i pengon vizitorët foret, hapet një drejtore krejt e re. E do e testujmë tani. Shkojmë spori, AD gadget, klikojmë në HTML JavaScript, selektojmë këtë, vetëm kalojmë kodin paste, save, fund fore shtypëm këtë butonin save, edhe shikojmë blogin, preview. Tani, kudo që vizitori klikon, normal kjo do të thonë të hapet një drejtore e re. Tashun doja bëjmë një refresh, kësaj, që ta testojmë do të thonë, se vënon pak kodi kuptohet me veç një moment, unë fani se do e kalej këtë poshtë, kodin kaluar në fund fore mundësisht, ja bojnë edhe një reload, resend kësaj, ose shkujmë të kjo edhe vetëm save, përshkak që s'kemi bo save fore njëherë, gjithë mund do të ndryshimet mi bo, presëm vetëm dhe të bëhet save, your change has been saved, mirë është, shkujmë të preview, tani normal, për çfarë do shkoqet dhe më në kodi e vrejt që nuk po por mund të kalujme dhe diko tjetër, nuk është problem ku funksionon për momentin varet për template që ti e ke, nga njëherë mund të pos kësi lloj problemi. Kreça na duhet, do e largoj këtë, shtypje tek blogu jon, edhe shqeqa, si të klikoj, pra hapet drejtore e re, kjo është një reklam që hapet në mënyrë automatike, pra kudo që vizitori klikon, hapet faqja, po gjithmonë hapet edhe një drejtore e re. Do më sa herë drejtore tilla hapen, atëherë çdo herë ti do më thonë merr 10 cent, ta zom dikon 0.01 cent, 2 cent, pa marrë parasysh edhe kështu, nëse ki ta zëm 1000, atëherë prej tyre ka mundësi me marrë ndoshta 50 cent. Nëse ki 20.000, ka mundësi me shku për shembull 2, 3, 4 dollar për ata ka mundësi edhe më tepër, po më varet sepse llogaritet që një vizitor ka mundësi që deri në 3, 4, 5 page me kliku, që do thotë që një person ka mundësi dhe 5 herë reklama shfaqet, siç po të edhe jo, sa herë unë klikoj do të thonë dikun tjetër në një postim, gjithmonë shfaqet një reklamë e re kësaj. Pra shkoj unë, klikoj dikun krejt tjetër, hapet ajo faqe, po ashtu hapet edhe një drejtore e re, që do thotë që ka mundësi vetëm një person, ndoshta do të thonë 10, 15, 20 varet për interesimit tyne me shiquat page, që do thotë që veç një person reklamat i ka 10 reklama i një hop veç një person, apo 20 reklama, varësisht dhe më unë so ku shpenzojnë ata. Pra mundësi të keni 10.000, 20.000 vizitor në dit, atëherë mund reklamat të klikuen prej 20.000 deri në 100.000 herë reklama dhe më unë të shfoqe, që do thotë ajo është numër jashtëzakonisht shumë i madh që ka mundësi të me fitue. Unë besoj dhe më thonë të pak të minimumi mbi $5, flas dikon 70, ndoshta edhe më tepër. Kështu që për shkak pyetjes domosdoshmë që më ke bë këtu, faleminderit shumë. Mendova që ta krijoj këtë video shumë shpejt edhe shpjegoj domosdoshmë se si instalohet në blog. Edhe në WordPress e platforma tjera është fare kollaj, shkon në widget, vetëm kalon këtë kodin, paste, save, publish, u krye gjithçka do të thonë edhe pastaj vetëm view, edhe gjithçka rregullohet edhe shef pastaj reklama. E mira kësaj është se
me ADF.lu nëse instalon reklame me prit me sekunda, fiton pak më tepër, po vizitori nga një herë lodhet me ato reklama ato pris do link që klikon ka 5 sekunda, e në atë mënyrë mundet me largu mos me ardh fare në website-in tuaj, ndërsa kjo mënyra nuk i pengon, sepse nëse klikoj, foqja hapet domethënë e re, po ashtu hapet edhe në reklam kreditet e re, pa dëshirën time por nuk e pengon dikoni, sepse nëse nuk më pëlqen ta zën kjo reklama këtu, atëherë në mundem vetëm në X shkoj e largoj edhe kryj, gjithçka mbaroj fare, por nuk i pengon vizitorit kësaj, por ti në realitet fiton, se so herë kjo reklama shfaqet, ti fiton pak cent më thonë, edhe nëse ki vizitor shumë, atëherë mush me fitu shumë se kjo. Thash vetëm të sqarojm pikat shkurta për gjithë ju që keni website të tilla, keni website të qoftë me lajme, informacione, me arktim apo diçka tjetër, edhe keni vizitor keni shumë, atëherë ju preferoj domosdoshmë të instaloni edhe këtu të ADF.lu, çfarë do thotë që keni mundësi domosdoshmë të fitimit parave edhe në këtë mënyrë. Pra edhe herë uroj shumë suksese, faleminderit dhe dëgjojmë video të tjera.